Një ditë pas ngjarjes së shëmtuar në stadiumin e Shkodrës Loro Buriçi, kapiteni i Tiranës Ervin Bulku, protagonist të disa momente të ndeshjes së djeshme për të qetësuar tifozërinë Bardhë Blu, tregon se gjithçka ndodhi nuk ka as pak lidhje me tifozërinë, dhe as më pak me qytetarinë të dyja qyteteve. Unë kam luajtur më përpara në Shkodër, kthehem pas shumë vitesh dhe sa herë që kemi luajtur në Shkodër, kemi fituar ose kemi barazuar ose edhe jemi mundur, jemi dorë trokitur në të tre rastet nga tifozëria e Shkodrës. Thashë edhe pak më përpara, nuk mund të përfaqësojnë 5, 6, 10 ose 20 persona që bëjnë pjesë të dy palet, qytetin me traditë Shkodra dhe qytetin e Tiranës. E mi gjithatë pritet penalizimet e rënda sa i përket klubeve dhe tifozërive, në një nga momentet më të mira të këtij fillim sezoni, kur rivaliteti duket në nivelet më të larta. Shumë njerëz dhe shumë tifozë po vinë në stadium. S'duhet t'i largojmë me këto gjëra që ndodhen në Shkodër, domethënë. Ne duhet t'i ofrojmë sa më shumë njerëzit dhe jo t'i dënojmë ato. Thjesht merren masat e duhura nga njerëz kompetent, edhe ato që japin lekët, edhe ne që kontribuojmë fush, edhe organizatorët e garës, gjithë po përpiqemi që të japim më të mirën që t'i sjellim njerëzit në stadion. Njerëzit po afrohen, edhe shpresoj të zgjidhet sa më shpejt kjo situatë. Një situatë e pakëndshme që sigurisht do të sjellë penalizime të rënda financiare për sa i përket klubeve dhe mungesë për tifozërit. Në bazë të rregullores së kodit të disiplinës së Federatës Shqiptare të Futbollit, nenet që përfshin klubet dhe tifozërinë janë të shumta. Megjithatë, më kryesorja është zhvillimi i ndeshjeve pa tifoz. Skuadra shkodrane është edhe pala më e prekur nga gjithçka, pasi është skuadra organizatore dhe si e tillë ka dështuar në marrjen e masave për mbarvajtje normale të ndeshjes. Si rrjedhoi minimumi rrezikon zhvillimin e 4 ndeshjeve pa tifoz në rastin më të mirë dhe në më të keqin, pezullimin e fushës dhe luajtjen e disa ndeshjeve në fusha sjanse. Po ashtu me 4 ndeshje minimalisht pa tifoz penalizohet edhe Tirana. Në bazë të rregullores dhe kur i hedh një sy kalendarit, sheh që derbi i kryeqytetit Tirana Partizani, i cili luhet më 27 shtator, mund të zhvillohet në një çmal safa të boshatisur.